Zëndi imi preferuar, Lidiana Prenga ka publikuar ditën e sotme në profilin e saj në Instagram se cili është këndi sa i preferuar dhe pa diskutim është vëndi ku ajo blen fruta dhe perime zarzavate. Pa diskutim për të patur një dietë të shëndetshme dhe të shumëllojshme, sigurisht që duhet të kurseni sa më shumë kalori të marra dhe për të kujdesur për veten tuaj duhet që të merrni gjërat më të domosdoshme që duhet të blini dhe të hani. Jo gjërat të cilat kanë lidhje me fast food, gjërat të cilat nuk janë të shëndetshme, kanë kalori të tepërta dhe gjëra që nuk na bëjnë mirë për shëndetin. Lidiana Prenga ka sjell disa sugjerime për gjithë ata që duan të kenë një trup të shëndetshëm, jo vetëm të dobësohen apo të shëndoshen, por të kenë një trup të shëndetshëm.